Jemi sot në këtë komunikim me ju për prezantimin e disa normave të reja të miratura me ligjin 58/2026 për disa ndryshime dhe shtesa në kodin rrugor të Republikës Shqipërisë. Masa këto që synojnë rritjen e sigurisë rrugore, ndërgjegjësimin e drejtuesve të mjeteve dhe uljen e numrit të aksidenteve rrugore. Ndër ndryshimet kryesore, të cilat kanë hyrë në fuqi me datën 7 gusht 2026, evidentojnë shtyrjen e drejtës për të pajisur me leje drejtimi deri në 1 vit për personat që konstatohen duke drejtuar mjete pa qenë pajisur me leje drejtimi. Ndërsa për të miturit kjo periudhë shtyhet me 2 vjet. Në këtë kuadër, shërbimet e policisë rrugore në Policinë e Shtetit do të informojnë për çdo rast drejtorinë e shërbimeve të transportit rrugor si institucioni kompetent për lëshimin e lejeve të drejtimit, për kryen e procedurave përkatëse të regjistrimit në sistem të personave të evidentuar. Tjetër, heqen përgjithmonë të lejes drejtimit kur një drejtues mjeti rezulton me një vlerë alkolike më të lartë se 0,5 gram për litër në gjak. Dhe është konstatuar e ndëshkuar më parë për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit ose në gjendje deu. Kjo mas vjen si nevojë e adresimit të fenomenit shqetësues të aksidenteve rrugore me pasoja të rënda për shkak të drejtimit të mjetit në ndikimin e alkoolit apo në gjendje deu. Ashpërsimin e masave ndaj sjelljes të rrezikshme në rrugë, mos rregullimit të shpejtësisë në rrugë me fushpamje të kufizuar, përfshirë manovrat agresive, ndryshimin e shpeshave të korsisë pas sinjalizim dhe shkeljet që rrezikojnë përdorësit e tjerë të rrugës në zonat urbane, në afërsitë të shkollave, kryqëzime dhe degëzime. Masa administrative për këtë shkelje është rritur nga 20 në 60.000 lekë, nga 1.000 deri në 40.000 që ishte përpara se të miratoheshin këto ndryshime. Nëpërmjet kësaj norme, i jepet një rëndësi e posaçme vendit ku kryhet shkelja, si dhe janë përcaktuar më qartë elemente anës objektive të shkeljes, shtimi i sanksionit është parë i arsyeshëm për shkak të nivelit të lartë të rrezikut që paraqet kjo shkelje dhe shtimit të ngjarjeve rrugore në zonat urbane. Një tjetër ndryshim në ligjin që sapo cituam është sanksionimi për përdoruesit e telefonit celular edhe gjatë drejtimit të motomjeteve, bicikletave dhe monopatinave me motor. Në këtë dispozitë gjithashtu parashikohet pezullimi i lejes drejtimit në rast se një drejtues mjeti është ndëshkuar 2 herë për brenda të njëjtit vit për përdorimin e aparatit celular nga 3 që ishte përpara miratimit të ndryshimeve me këtë ligj. Saksojmë se përdorimi i telefonit celular gjatë drejtimit të mjetit rezulton një ndër shkaqet kryesore të humbjes kontrollit mbi mjetin dhe përpasoj edhe për aksidentet rrugore me pasoja. Një tjetër ndryshim në kuadër të ligjit është sanksionimi i masave të posaçme për drejtuesit e rinj që kanë marrë lejen e drejtimit gjatë 24 muajve të fundit. Për sa i përket drejtimit të mjetit në ndikimin e alkoolit, si dhe kufizimet posaçme të shpejtësisë për këto kategori drejtuesish. Një ndryshim tjetër është heqja e konvertimit të pezullimit të lejes drejtimit të lëshuar nga shteti shqiptar me pagesën e një shume sa 2 fishi i masës administrative maksimale të parashikuar për normën shkelur. Sqarojmë për këtë pikë se nëse përpara datës 7 gusht një drejtues mjeti i evidentuar, i kapur në shkeljet në normë e dispozitet të kodit rrugor, ku përveç masës administrative në vlerë monetare parashikon edhe masën plotësuese të pezullimit të lejes drejtimit, me ndryshimet e fundit, ndërkohë që kishte mundësinë opsione për të paguar 2 fishin e vlerës maksimale të gjobës për mos aplikimin e masës plotësuese të pezullimit të lejes drejtimit, kjo mundësi tashmë e hiqet dhe leja drejtimit pezullohet automatikisht për çdo normë të shkelur ku parashikohet pezullimi i lejes drejtimit. Pra nuk është e mundur ose nuk është mundësia që një drejtues mjeti të paguajë 2 fishin e gjobës në këmbim të mos pezullimit të lejes drejtimit. Strukturat e policisë rrugore në gjithë vendin janë njohur me ndryshimet e fundit të kodit rrugor dhe janë udhëzuar për zbatimin me korrektësi të tyre. Nisur nga shkeljet e shumta të evidentuara nëpërmjet mjeteve inteligjente, si dhe nga shpërësimi i masave të kodit rrugor në funksion të sigurisë së jetës, Policia e Shtetit u bën apel të gjithë drejtuesve të mjeteve të mos qarkullojnë me shpejtësi mbi normat e lejuara, të mos drejtojnë mjete në efektin e alkoolit dhe me keq akoma në gjendje dehur, të mos përdorin telefonin celular gjatë drejtimit të mjetit dhe të mos kryejnë parakalime ku nuk lejohet, apo manovra të rrezikshme dhe agresive. Masat dëshkuese nuk janë qëllimi ynë. Qëllimi ynë është parandalimi i shkeljeve, parandalimi i aksidenteve
dhe mbi të gjitha mbrojtja e jetës. Prandaj kërkojmë nga çdo drejtues mjeti që të tregojë përgjegjësi në çdo moment që është në timon dhe të respektojë rregullat e qarkullimit rrugor. Siguria rrugore është përgjegjësi e përbashkët, kontribut i gjithë secilit prej nesh. Është një hap më shumë drejt rrugëve më të sigurta dhe shpejtimit të jetës. Faleminderit.